Jo, përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhe te një video e re për gaming. Shqipe, këtu jena të një video e re për gaming. Këtu jena me sniper. Kush e din e din, kush se din se din. I got it, I got it. Shqipe, bëjmë këtë video. Arruva që shoh thërë që kaloj, bro. Shqipe, këtu kena me me sniper. Tash duhet mi vra. Ta, nëse kush i vra ma shumë, aq më një laj marrë. E duhet aktive pac. FCB. Pac. Fac. Kur ta hive së. Shqipe, ec, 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 ma shpejt mushi me kuqë. O bre, sa të fort të zët. Shqipe, unë e kam Robloxin Florian 059, kush e dën, mu ma qua, veç le të vazhdon, le të ma qenë, edhe do luj ba, si bashku. Prit, a jo, me nuk ta shqipe se mos më nal. Oh, my chill. Shqipe, luja thire FSP, nëse dëni shkru shkru në FPS Risk. Feps Flix. Feps Flix, yes. Shqipe ja vallujna me lujtur. Ja fillujna, më falni. Ja pra. Ta kisë zgërdhjesh. Mos e zgërdhjej i lup. Oh, my shell. Bra, bra, bra. Oh, bre, ku shkoj ka shpejt. Shqipe ju kisha lut mu ma bo follow, subscribe dhe like. Më falni, më falni. Më shkru në. Më lutë më qesh. Kë shumë ka që më zgërdhi. Ju lutem, shqipe, bëni subscribe edhe like edhe share. Nëse kush më shkru në koment me bo pjesën e dytë, dhe shkruni në koment, nëse ka komente ma shumë të po, nëse ka ma shumë të komente po se jo, do i qes. Nëse ka ma shumë komente jo se po, unë do nuk i qes. Shqipe, do nuk i do mirë, tash i na tu knoq. Po, braj, braj! Ashtu vlovi janë falni një me. Që bre, që më sa i fort me burr. Bravo vlovi, ma bravo. Shqipe, jo dua pa fund dhe valla, veç bëni një që kisha lut me bo subscribe, follow, subscribe, like dhe share. Ju mësu në TikTok, follow. O, të shqipe, nëse do në TikTokin tem, shku në Florian Krasniqi, është i pari, i dytë shku në The King, jam une. Edhe e bo Hamza, ka në bënja, e ka Hello It's Me. E ka TikTokin, edhe Benjamin Gjakovi se dy, ka dy janë shokët e mi. Më falni, Benjamin Gjakov 12. Edhe Shqipe, edhe atë në YouTube shku në Benjamin Gjakov 12. Edhe i bozone shku në YouTube dhe bënja like, subscribe, jo kisha lut, jo kisha lut. Edhe mua, jo veç këta, se edhe mua duhet. O shqipet e mia, jo zemën. Shqipe, nëse dëni në loj tjetër, veç me shkuni në koment, unë do i lexoj, edhe do i këqyrim. Tani, ku i bona sikur masa. Shqipe tash të zgjedhim mopen, unë e kisha dorë që të. Okej, tonë tash të qatë, okej, let's go. Let's go. Shqipe që të janë pak, pak shumë fort. Ja, jo, të guvave. Shqipe të janë shumë fort. Edhe do i vrajmë. Po që tash ka fundi nuk e dihet. Që për shqipe, thash bre. Oj, shqipet e mija, ju thash. Hajde, shqipe, që video e kum bë pak të shkurt, po nëse do një video me gotë, nuk e tani. Okej? Jo, zemër. No. Ju, pa. Opa, bene. Oh, Mari Maria, facet gura bine. Bine, bă, pa. Shqipe, jo, zemër, ju dua për pa fund. Unë s'di vlla pse ju du. E ju mund nërë sa së të njësh. E gore, e gore. Shqipe, unë jam tash e kum nis me bë video në YouTube. Edhe me Hamza, nëse doni me shokin tem edhe me vëllon tim, me bë një video që qështu, më veç e aj, me bë, e bujmi, Cristiani. Veç të regomni, unë do ju bëj. Shqipe, ju kisha lut, veç edhe një herë, më më bo subscribe, like dhe ju kisha lut, qëto trija t'ju dua, nëse ju bëni qëto trija, jeni fancat ma të mirë. Dhe shqipe, qëto do të mi ka pak, edhe lunja pak, se bëllë fula. Shqipe, që të aq ma shumë njerëz, aq ma shumë pare bëhen. Për momentin i kem 4500. Tani nuk e di sa bëhen, edhe 500 bëhen 5000. Shqipe, mund është me bli sniper, po ndashta duhet bli. Në këtë epizod do i bli snipin. Edhe shqipe, nuk isha thonë me lujt me mua të dashur. Ku bë sa e fort tash që ku ku në. Ajde, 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 ajde. Au, ku të ku ku bë për mas, do të me hitë që tash e bëj, veç ne. Që, që, që. Që, ashar për shqipe ja zemër. Po, pur, që kë, unë e kam pak sniper në fort, sniper. E kam pak, unë e kam pak gjatë. Po, s'ka that. Për fillim më mirë. Shqipe, nëse doni na lujt tjetër, veç të gami, ju lutem. E shkoni në TikTok, mama TikTokin tem. E jam pi Krasniqi, dhe tjetrin TikTok e kam The King. Okej? Shqipe i dua, pa fund. Edhe kjo është ma i fort, si unë. Nuk ka ma i fort si unë, por ka sniper më fort, e fort e ka. Në Shqipe, jo zemër. Edhe 2 minuta e kemi lujen. Ma, nëse doni pjesën e dytë, vish kum një koment, pu, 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 pu. Nëse se doni ju, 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 ju. Edhe like, subscribe. Dhe share! Oj, ju e qka të mija. Unë ju dua, bre. Edhe një minut. Shqipe, hajde të edhe qëto të lujna pak si shpejt. Pau, pau. Ju, ju, ju. Qëllova. Piu, piu. Ai kjo loja. Shik, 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 shik. Një, prit, prit. Shik, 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 shik. Shik, shik, edhe një herë. Shqipet e mia, nëse ka lut, veç ma bë follow, ose subscribe, dhe share, dhe like për videon e dytë. Shqipe, unë ju dua pa fund, nëse keni mundësi, si të si ju thash, edhe do shihem në videon e radhës, për zemër, shqipet e mia, edhe kalofshit mirë.